تغنى بالقرآن وحي السماء الرباني أشعل سراج حياة بالذكر والإيمان. صاد وقاف وهود وسورة الفرقان. Thot Allahu Ta'ala prej shkaktarve të shtimit, pasurisë dhe evladve, qëre, kur s'kem pas ma shumë sterilitet si zot që tash, shumë rollo kom për para, mu martu njës dhe mus me pas fmi, tash këpëm ni, shumicën e raseme në për rrethet tona familjarët, miqve, të shokve, jënë martu s'kan fmi. Që me shku në spital të fertilitetit, shko atje, shko këtune, bëket test, ky, bën ket test, a jo, bën, është fillu me ra numri i natalitetit, numri i fmive dhe Kosova, është 29% këtë vit po flasë për 2010-ën, 29% ka ra shkala e natalitetit, që shkala ma e lartë në kretë Evropë. Na shqiptarë që livdojmë, ju, na burra jena, burra? Si beri burra, mashi. Burra dhe knusi, mashkëllo dhe knusi, edhe muzati, edhe dashi. Ama qka, ku produkti? 29% shkala ma e lartë e ulljes e pleshmërisë në Evropë është 15%, te ne është 29% që ka ra prej mastuzës dhe kënene. Edhe jemi të shku hala ma poshtë. Dhe pra shkaktarëve të sterilitetit të femrave është zhveshja e tyne. Përrim me mjek, për të regon mjeku për para, kur gratë kanë majtë dinia, kanë rujt vezoret e tyne, ka që produktaria maj madhe se ka qenë temperatura, aje e cire ka që shkaktar, për me prodhu vezore. E ta shfemrat, belin qelë, se shejtanu ka bonë. Që shka tha Muhammed a.s. Sinfani min ahlin nar, janë dy grupe prej gjehnem live, nuk këmi i po në ditë kiametit, para mëna, Resulullah s.a.s. kur thot nuk kam i pa, Allah e di ma mirë, ka gjasa, edhe nëse e paguin prej gjenemi, gjunahin dhe vinë gjenet, ka gjasa ma kur ma mës me pa Resulullah s.a.s. Se unë përdo s'kam i pa në gjenet Resulullah s.a.s. Kjo gjunah, gjunahin nuk dëmën të përhershëm gjenem, gjunah, një ko për hatër që adetit qese prej gjenemi të binë gjenet, a mo pegamesën përdo të në këtas kom i pa kur. Edhe pse kam unë një era e gjennetit 500 vjetë larkësi, a mo s'kom i pa. Mesin e ty në kush janë, mesin e ty në dy grupeve, janë ka thonë gra, të cilat jenë të veshme, për jenë të vdeshme. Qatë shumë i lidhin teshat për trup tynën, famer, kanelanke, apo janë kesi jetu në ari jetë. E veshme, por atë shumë është e ngushtume sa që doken, si kur më konë, e vdeshme, vetëm tenin e likurës nuk peshe të femnat e sokakut. Pastaj tjerat janë të vdeshme. Pastaj në hecin menaze, cilat femnat janë gjenemit, për mi ditë, kur të ishen sokak, cilat janë gjenemnika që s'kam i parës, Allah s.a.s. Vallahi, për thamë me gojë, edhe me shumë zemër, trishtume, edhe me piklume për them 9% femnave tona jenë ato që i ka përshku Resulullah s.a.s. A në krabalë këto, a në familje tona, edhe në qytetin ton, edhe në parruk tona. 9% per rok hadithi bëjmë minimum 90%. Edhe këto që përven shami për hecin me famer, ka soka ke për lyhin e për njyhin e për hecin me nase. Ta ka përshku femnen që është e vesht, për ka vinë e trupit të përshkrume. Ta ka përshkru femrën e cila është e vdesht. Mësën shkollë fillore, në shkollë të mesme, ja ka pru uniformën, me ecë, me miniq, me shamin, najnë, zbënti shamin. Se të ne vlenë fryma naziste, endaleses, gjdësën që është ista, do të mundalu. Se i tutën, se jenë dëshamir të iblisit, shejtanit, malku. Nësa kërkimi i fales, është e harrume. Andaj kemi mkatët jenë prej sebepeve të cilët në kanë botë që me nara edhe numri natalitetit. Se po thot Nuhi a.s.
Nëse jini me Zotin mirë, kërkoni falje, u e jumë ditë kumë bi emualin, u e benin, u e gjallë lëkum, enhara. Allahu Ta'ala thot, në këtana ju shumën juve pasurin edhe fëmijët tuaj. Qëtan pasurin, bre, o musliman?